un mendoj, dëgjoni, un mendoj që përplasja e Salim Berishës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një histori 30 vjeçare. Un jam plotësisht dakord. Ashtu si që ka Merita Helmut Kohli, i cili bashkoj këtu Gjermani, i cili që hobi femelet e bashkimit Europian dhe e forcoj atë, iku nga politika me turp, për një aferë. Kjo nuk të të thot, pra, edhe si kur të japim të gjitha ato merita që thot Kururi, apo të gjitha ato merita që thot Kokalari për Zotin Berisha. Dhe unë mendoj që Zotin Berisha ka vlera në disa momente historike të këture 30 viteve. Kjo nuk të thot që Salim Berisha ka merita në çdo gjë. Por ai ka pasur një histori të përplasjeve pa fund me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke nisur nga përplasja me Bill Clinton në Venezuela. Unë personalisht, në vitin 1999, 2000, 2001, kam qenë në tre hearing në Departamentin e Shtetit dhe kam lobuar që Salim Berisha të dëgjohej dhe të rehabilitonte marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sepse pas asaj që ndodhi në vitin 1998, ju i bini marrëdhëniet e mia edhe me Zotin Hajdari, edhe me Zotin Berisha. Po pas grushtit shtetit 14 shtatorit, pasi i rëzuam socialistët dhe larguam Fatosmanën, pasi u morën disa instruksione, sekretarja shtetit me li mëlloj pra lajmëroj Berishën që të rriqej nga përbusja me ndunë dhe që nga ajo ditë 3-4 vitën dhe prejnë marrëdhëniet, dhe 96. Ok. Po s'harrojmë që trupi diplomatik u evakua me helikopter. Pati diplomat që u shpallën në ngrata nga ish presidenti Berisha. Pra ka një periud... Ka një histori të gjatë. Berisha të Shtetëve të Bashkuara të Amerikës. Ok. Dhe tjeni bindur që dalë të ke fundit. E bën Sorosi apo nuk e bën Sorosi? E bëjnë demokratët apo e bëjnë bashkë në republikanët? Unë ditë thëmë, në shtatorë, në datë 5 shtatorë, në qëpëse në kurven, do tjetë Salim Berisha i ullur, trupi diplomatik do të bojkotoj parlamentet. Okay. Dhe do të mbli marrëdhëniet me partinë demokratike. Dhe ajo do tjetë një nivel i ri i përplasjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Europian, pasi edhe Bashkimi Europian do t'i bashkangjitet përpjekjeve të SHVA-s për largimin e Berishës nga parlament.